Pas gjaketës së Donaldit, kapet një tjetër detaj që Trixa ka në lidhje me futbolistin Nejmar. Beatrix Ramosa e po komentohet jashtëzakonisht shumë që nga ndarja me Donaldin, e cila nga ky i fundit nuk është konfirmuar akoma. Janë fansat ato të cilat po hezitojnë së hulumtuari në profilin e saj duke nxjerrë në pa detaje të reja, siç ishte dje xhaketa e ngjashme e Trixës dhe Donaldit, gjatë qëndrimit brenda shtëpisë, por dhe në emisione më parë, këngëtarja ka përmendur shpeshherë miqësinë që ka me futbollistin Neymar, por që një detaj la të kuptoj se mes tyre ka pasur diçka më tepër. Është publikuar një imazh në të cilën shihet Trixa dhe Nejmari në të njëjtën qafore, detaj të cilat kemi rasti shohim vetëm tek çiftet. Kujtojmë se në emisionin Shiko kush luan vitin e shkuar, Trixa kishte zbuluar mesazhin që i kishte dërguar së fundmi Nejmarit, ku i kishte thënë që i mungon dhe me zipret ta takojë.